Unë kam informata që mbi 98% kemi heqje dorë të trashëgimisë nga gjinia femërore. Dhe për mua është një lloj ambienti që më qet në rastin e tretë, që të lidhe edhe pak me noterët. Noterët jenë të kujdesshëm në bartin e trashëgimisë. Unë e them pak sa në shaka, unë e di që të ndohën njerëzit kur kanë me bën një kontratë që e shohin përfitimin. Por duhet jenë të kujdesshëm, jo vetëm me respektu ligjin, por dhe me respektu ambientin dhe frymën e ligjit. Se si shkruan ligjit gjithë ne e dimë. Gjithë ata që dinë me lexu. Frymën e ligjit e dinë, unë e them zanatlit. Këto kanë mendje të gjyqtar, të prokuror, të notar, të avokatë dhe të tjerët. Dhe kjo më vjen apo më sjell në procesin e tretë që gjithë që jemi në këtë sallë dhe të tjerë duhet punojmë. Procesi i ndryshimit të po quaj qasjeve sociale. Ne kemi një ambient social, po quaj kulturor, shumë mirë kanë qytetë në ambientin tonë, kur tradita jo nuk lejon shumë barazi mendjen tonë. Në implementimin e ligjit, unë jemi bindu që gjyqtarët dhe prokurorët, gjyqtarët dhe të bëjnë punën e vetë, por do të ndikoj shumë ma shumë, pasi kam autoritet mbi notarët, që të jenë të kujdesshëm në veprimet e tilla. Nuk është gjithçka veç përfitim material, do t'i lutem notarët, është ma shumë ndryshimi mentalitetit në shoqërinë tonë. Edhe shoqërinë tranzicion, ne profesorat folim shumë, por do ta përfundoj tash, shoqërinë tranzicion e nxjerrin ligjin, pastaj e ndrojnë mentalitetin. Shoqëritë demokratike e kanë mentalitetin e prodhuar, pastaj ligjin implementojnë. Ne të provojmë pak edhe përmes ligjit ta ndrojmë traditën tonë. Për mua është shumë interesante dhe shumë me prioritet që ta bëj këtë barazi. But it also provides specific recommendations for improving legislation, court practices and administrative processes. So I know a big takeaway from the report is the amount of pressure that is placed on women to involuntarily renounce their property rights, but it also covers more specific technical aspects, such as the lack of proper representation for minors in property rights disputes, the low percentage of women who formalize their property rights, and inconsistencies in the definition of marriage between the law on family and the law on inheritance that sometimes results in the loss of inheritance for unregistered marriages. Rasti që kemi tash që gërat kanë një përqindje kaqë të vogël të pronsis. Ato tash janë cungu, janë me përqindje të vogël të drejtave pronsore, si pronare të pasurive të ndryshme, e tash me zhvillimin e komercializmit, tregtisë lirë, ato e kanë edhe janë cungura dhe nga vetë fakti që nuk janë pronare të bizneseve e tjera. Në më thonë, ka fillu ato sepse nuk e kam pas bazën, sepse baza është fitimi drejtave trashigimore e ajo dihet kalon me rritjen e asaj pasurie apo jo.